Nën shoqërinë atyre me të cilët bashkëpunoi që gati një dekadë, Qemal Minxhozi po e përmbyll misionin e tij si ambasador në Kosovë. Nën Lot Minxhozi tha se ka pasur fatin që ka punuar e jetuar në Kosovë dhe se gjithmonë do të jetë mik i kosovarve. Sonte nuk është thjesht një mbrëmje protokolli, as një mbrëmje lamtumire. Sonte është një mbrëmje me miqtë e paharruar të Kosovës pas mbylljes së një pozicioni zyrtar. Edhe pas kësaj mbrëmje unë do të jem dhe do të mbetem, jo thjesht ish ambasadori i Shqipërisë në Prishtinë, por do të jem dhe do të mbetem për jetë miku juaj. Punën e Minxhozit në Kosovë vlersoi lart kryetari i kuvendit Glau Konjufca. Veprimtaria diplomatike e ambasadorit Minxhozi në Kosovë do të shënjohet jo vetëm nga kodri formal i përfaqësimit të qëndrimeve zyrtare të Republikës së Shqipërisë, por edhe nga angazhimi personal prej diplomati që Shqipërinë e don prezente edhe në shoqërinë kosovare, por edhe në jetën e popullit tonë e të njerëzve të thjeshtë këtij vendi. Minxhozi ishte liruar nga detyra nga presidenti i Shqipërisë Bajram Begaj në shtator të këtij viti.